Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sara Berisha dhe DJ PM janë nga çiftet e krijuara brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Dyshe pas daljes nga programi janë shëndruar shumë shpejt në një nga çiftet më të pëlqyera të publikut. Teksa shfaqeshin kudo bashk, çifti papritur ndaloi postimet së bashku dhe kjo bëri që të aludojë për një krizë ose ndarje. Por lidhur me këtë ngjarje ka reaguar Sara, teksa ka thënë se janë më pak aktiv në rrjetet sociale sepse duan të shijojnë lidhjen e tyre në privatësi, pra nuk bëhet fjalë për ndonjë ndarje. Ajo shpreh se edhe pse e di që ndjekësit duan ta shikojnë me PM, ata nuk postojnë shumë njëri tjetrin. Jemi më pak aktiv në Instagram, nuk postojnë shumë bashk, ne kemi menduar që duam të jemi në pak më privat, duam ta shijojmë kështu. E kuptoj që ndjekësit duan të na shohin sa më shumë bashk. Nuk e kisha imagjinuar që mund të kishim këtë lloj dashamirësie nga publiku. Mua më pëlqen kjo gjë, më pëlqen mbështetja që më japin, ka deklaruar Sara Berisha. Thank you.